Përshëndetje dhe mirë se vini në episodin e radhës. Në këtë episod do t'ju tregojmë se si të hapim një adresë emaili në Gmail, duke përdorur platformën e Google. Pa humbur kohë, vazhdojmë me hapat që duhet të ndjekim. Te përshkrimi i videos ne kemi vendosur linkun për katës. Pasi të klikoni te linku do t'ju sjellë te kjo faqja. Pastaj klikojmë tek Create One Account, ose ndryshe krijoj një llogari. Dhe vazhdojmë me plotësimin e të dhënave. Mënyra tjetër. Hapim një shfletues interneti dhe shkruajmë gmail.com. Nëse keni adresa të tjera do ju dalë kështu. Nëse nuk keni adresa të tjera do ju dalë kështu. Klikojmë tek krijo llogarinë dhe do na dalin opsionet. Për vete, për fëmijën tim, të menaxhoj biznesin tim. Zgjedhim opsionin e tretë pasi na jep më shumë akses në përdorim. Dhe klikojmë butonin Next. Plotësojmë të dhënat si emri dhe mbiemri. Krijojmë adresën e emailit. Kujdes! Nëse tabela bëhet me ngjyrë të kuqe, kjo na tregon që adresa është e zënë. Vendosim një emër tjetër. Ne do shtojmë vitin e krijimit të adresës. Ju jeni të lirë të vendosni çfarë të doni. Krijojmë passwordin dhe e konfirmojmë atë. Pastaj klikojmë butonin Next. Plotësojmë numrin e telefonit. Pastaj vendosim një adresë rikuperimi nëse kemi. Në rastin kur ju nuk keni një adresë tjetër, atëherë nuk është problem. Mund ta lini dhe pa plotësuar pasi numri i telefonit mjafton. Plotësojmë muajin, ditën dhe vitin e lindjes. Plotësojmë dhe gjinin. Nëse nuk doni mund ta lini dhe pa plotësuar, nuk është problem. Pastaj klikojmë te butoni Next. Tek hapi tjetër, klikojmë Jam dakord. Tek ky hap mund të klikoni Vazhdo ose jo tani. Është sipas dëshirës. Ne do zgjedhim jo tani, pasi do i plotësojmë më vonë këto hapa. Urime. Ju sapo krijuat adresën tuaj të emailit. Për të ndryshuar foton e profilit, klikojmë këtu. Pastaj këtu. Zgjedhim foton që duam nga kompjuteri ynë dhe klikojmë Open. Rregullojmë për masat e fotos. Dhe klikojmë vendose si foto profili. I bëjmë refresh faqes dhe do shikojmë që foto është ndryshuar. Shpenzoni pak kohë duke modifikuar profilin tuaj. Me krijimin e adresës në Gmail. Tani ju jeni zyrtarisht i regjistruar në platformën Google dhe keni mundësi të përdorni të gjitha shërbimet që ofron, të cilat janë të pafundme. Të dashur miq, kjo ishte e gjitha për këtë episod. Shpresojmë t'ju kemi ndihmuar sadopak me këtë material.
Nëse po, mos u largoni pa i bërë like videos. Është një motivim më shumë për ne. Nëse jo, lini komentin tuaj. Stafi do t'ju përgjigjet duke ju dhënë shpjegimin që keni nevojë. Gjithashtu jepni sugjerimin tuaj me koment. Kujdihet, mbase episodi i radhës bëhet vetëm për ju. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.